në Galerinë e Arteve shëruar ekspozita nëntori 11, me punimet e mësë 30 artistëve shqiptar. Ky është viti 11 që një aktivitet i tillë kulturor zhvillohet në kryqytet. Në ekspozitë bini në sy peisazhet, me larmin e tyre që sollen më afër për publikun natyrën e mrekullueshme dhe zakonet shqiptare. Nuk mungonin as kompozimet abstrakte, apo edhe portretet që merrnin spunto nga jeta e njerëzve të thjeshtë, deri tek figura të tilla të kulturës shqiptare si Atzef Plumi, me ator Pashk Përvathin. Atzef Plumi mendoj se përfaqëson një majt kulturës tonë kombëtare. Është detyrimi i çdo artisti për jetësimin e tilla figurave. Ndoshta unë kam kryer vetëm të detyrim minimal që çdo artist do të ketë për figurat e mëdha kombëtare. Unë tani ndjehem sikur kam plotësuar një amanet dhe ndjehem shumë mirë dhe shumë i lumtur që kam arritur të realizoj pikturën me portretin e Atzef Plumit. Në edicionin e 11 të këtij viti, mes 30 artistëve ishin të ftuar edhe krijues nga fusha e skulpturës. Mos e 100 punime të ekspozuara në Galerinë e Arteve ngjallën mjaft interes te publiku i pranishëm.